Iliria Jugut në shtrirjen e saj në territor numëronte 10 qytete të cilat nga studimet e kryera dhe pas zbulimeve dhe ekspeditave të ndryshme arkeologjike faktuan se ky qytetërim nuk erdhi prej askund, por lindi, u zhvillua dhe u shua aty ku gjenden edhe rënohet e shumë prej këtyre vendbanimeve. Apollonia, Bylisi, Amantia, Olimpia e shumë qytete mitike të Iliris janë prova më patjetërsueshme se për para arbërve në gadishullin e Ballkanit, por edhe në kufijtë e tij të skajshëm jetonte një popull që quhej Ilir. Pikërisht për një prej këtyre qyteteve mitike dhe më origjinale të qytetërimit Ilir, i cili ende gjendet nën tokë, do të tregojmë fakte interesante, por edhe do të kërkojmë rrugë për jetëzimin e tij. Dimali, i njohur ndryshe si Kalaja e Krotinës, ky vendbanim antik shtrihet mbi një kodër që ka një pamje magjepse, pjesërisht e pyllëzuar, e cila shtrihet në këmbën perëndimore të malësisë së Shpiragut. Kështu do të shkruante arkeologu Burhan Dautaj tek revista Iliria e vitit 1972. Bëm evidentimin e mbeturinave në sipërfaqe dhe dolën edhe disa forma kamaresh në formë të rrumbullakëve, si ato të që ka Apollonia e Ilirisë, Apollonia e madhe, që i themi ne nishe ose kamare. Kjo na tregon që më tepër pasaj që një vendbanim në një malësi të tillë, larg rrugës të automjeteve, pas ka patur një kulturë të tillë që të ndërtoi dhe shëtitore të tipit apolloniat me ato që tham kamaret. Kështu që në shtyti të ndërmarrin vitin tjetër gërmime të rregullta arkeologjike në fshatin, në kalan e fshatit Krotina. Kodra e Kalas është edhe më e larta, rreth 450 metër mbi nivelin e detit, ku në vargun kodrinor, që shtrihet në krah të majtë të rrugës automobilistike Berat Roskovec, derisa zbutet në fushat përreth liçeneve artificiale të Kurjanit. Nga lindja dhe jugu Kalaja ka përkundrejt fshatrat Bistrovic dhe Allambres, dhe e veçojnë prej tyre proi qarëzit dhe aji Allambresit. Në anën veriore dhe perëndimore, kodra zbret në një varg të arracash jo të rregullta që arrin deri në luginën e projt të Cukalatit. I pari që hodhi iden se në këtë territor gjende një vendbanim i lashtë ishte austriaku me origjinë slovene Camillo Prashniker, arkeologu i njohur, profesor universitar në Vjenë dhe antar i Akademisë së Shkencave në Vjenë. Ai kishte dhënë informacionin e parë që në fshatin Krot ka një kala. Pa e përcaktuar se çfarë kalaje dhe çfarë periudhe. Kushtet gjeografike si dhe pozita mbizotruese e kodrës së Kalas mbi zonën përreth kanë krijuar rrethana për një mbrojtje të fuqishme natyrore të këtij vendbanimi ilir. Sot, kjo qytet ilire me ndarjen e re administrative territoriale ndodhet në urën vajgurore, bashki e cila me krenari kërkon që të marrë emrin që i takon, Dimal. Kemi parashikuar në buxhetin e kaluar edhe një fond përgatitur për një bashkëpunim të bërë me Ministrinë e Kulturës, e cila nuk u realizua. Në fakt ne duhet të vijojmë të insistojmë për realizimin e një projekti të tillë për Dimalin. Besoj shtimi i ritmit dhe intensifikimi për kërkesën e këtij bashkëpunimi do të realizonte qëllimin final. Gjatë viteve 1963-1964 u ndërmorën gërmime të rregullta arkeologjike në Dimal, të cilat u përqendrua kryesisht mbi kreshtën e Akropolit. Zbulimi më i rëndësishëm i këtyre dy viteve është ai i vulave të fragmentuara që përmbajnë emrin e qytetit ilir Dimal. Vulat janë vendosur mbi faqet e sheshta të tjegullave balenistike. Ato, me plotësimet që i bën njëra tjetrës, na japin emrin Dimalitan. Në këto gërmime u dha material akoma më interesant, sidomos material masiv që i themi ne tjegulla, tulla, mbeturina, gurme, shkrime, ose vula mbi ato tjegullat edhe mbi enët me shkrim. Këto e shtuan shumë interesimin për
atë pjesën e qytetit që fillojmë gërmimet sipër, dhe më e fundit pastaj që na dha vula me mbishkrim mali tan. Dim, do me thëmë, vula të thyra, si të është takshë. Por, që po dim lidje, dite fjalla të mam, na dim edhe malitan, dim malitan. Ky është i pari burim epigrafik që bën fjalë për emrin e qytetit Ilir Dimal, i cili ka luajtur një rol me rëndësi në ngjarjet historike të Ilirisë së Jugut në shekullin e 3 dhe të 2 para erës sonë. Emri i qytetit shoqërohet edhe nga 4 monograme, të cilat ka mundësi të paraqesin emrat e pyritanit dhe atë të qeramistit në formë të shkurtuar. Burimet e autorëve antik që flasin për Dimalin janë mjaft të kufizuara dhe të gëshetuara me disa nga ngjarjet më të rëndësishme të luftrave iliro-romake dhe maqedono-romake vitet 220-205 para erës sonë. Është një qytet aktiv i cili është në udhkryq të rrugëve tregtare. Kjo është interesante, shumë pranë Apollonisë. Pra zhvillohet në linja ajrore rreth 14 kilometra është larg në linja ajrore nga Apollonia. Frymëzohet shumë prej saj. Kemi materiale, kemi monedat e Apollonisë, kemi monedat e Duraut, pra qyteti është në raporte të qarta tregtare me këto dy qendra të rëndësishme. Njohim shumë mirë një fazë të antikitetit vonë, për shembull, që nuk njihej, të cilën e kemi identifikuar fal gërmimeve të reja me një bazilik në pjesën e poshtme të qytetit, shumë pranë fshatit të Krotinës së sotme. Njohim hapësirën funerare, sepse kemi dy zona nekropolesh eksakt të qartësisht të përcaktuara, kronologjikisht të ndarë nga njëra tjetra, që me shumë gjasa i përkojnë dy fazave të ndryshme të qytet, pra dy fazave të një aktiviteti solid në qytet. Kemi studime antropologjike që shkojnë bashkë me studimin e nekropoleve, kemi materiale arkeologjik pa fund, dhe sigurisht kemi të qartë fazën e braktisës së qytetit. Kështu, Polibi dhe Titlivi, duke bërë fjalë për luftrat e vazhdueshme të kësaj kohe që zhvilloheshin në trollin e sotëm të Shqipërisë, nuk mungojnë të përmendin disa herë me radhë edhe qytetin i lirë të Dimalit. Dimitër Fari, tutori mbretit të Ardianëve, pushtoi rreth viteve 220-219 para erës sonë Dimalin dhe vendosi atje një garnizon të tijin. Po në vazhdim të këtyre ngjarjeve, qyteti i Dimalit përmendet edhe si një qendër me pozicë strategjike dhe e fortifikuar mirë. Komandanti romak Lukemili, thot Polibi, kur arriti me ushtri në Iliri, vurire se Ilirët mburrëshin me fortifikimin dhe pajisjet e Dimalit, që pandej si një qytet që smerrej dot nga dora armikut, prandaj vendosi t'i bjerë Dimalit më parë dhe pas 7 ditë rrethimi e pushtoi. Titlivi, kur flet për Dimalin, thot se ajo ka qenë kryeqendra e fisit Parthen. Parthet ka qenë një fis i lirë, jo shumë i madh, që shtrihet kryesisht nga Kavaja, zona e Lushnjës dhe në territoret sot të zonës së Berat. Ky qytet ka vazhduar jetën gjatë periudhës romake. Ktu jemi në qendrën ku ka pas banesat, ndërtimet, ka pas ujësjellsa, ka pas çezma, ka pas një infrastrukturë moderne për kohën në cilën ata jetonin. Kjo ka qenë pjesa e fundit e braktisur, sepse sipas studimeve historike, njësi ushtarake romake kanë qëndruar këtu deri në shekullin e parë pas erës sonë. Dhe qyteti është rënuar përfundimisht në fillimet e shekullit të dytë të erës sonë. Dimali përmendet jo vetëm si një qendër e fortë strategjike, por edhe si qytet me rëndësi politike, që ka tërhequr vazhdimisht vëmendjen e fuqive të mëdha të kohës, Romës dhe Maqedonisë. Kështu marrveshja e përfunduar midis Filipit të 5 të Maqedonisë dhe Anibalit të Kartagjenës angazhonte të dyja palët për të mos lejuar që romakët të bëhen zotër as të Korkyrës, as të Apollonisë dhe Epidamit, e as të Farit, as të Dimalit dhe Parthinëve, as të Anatinisë. Ky ndërtim i lirë dhe jeta e lirë në këtë qytet ka vazhduar pa ndërprerje nga shekulli 4 para erës sonë deri në vitin 218 para erës sonë. Në vitin 218 para erës sonë, Kalaja është sulmuar nga romakët dhe është pushtuar po nga romakët. Historinë e luftës dytë iliro-romake na jep Polibi, i cili shprehet për zhvillimin e luftimeve
qendresën e Lire dhe sipas historiografisë shqiptare këtu në këtë kala Dimitër Fari, komandant ushtarak i mbretërisë Ilire, tradhton dhe qyteti bie nën juridiksionin e Romakëve. Edhe në ngjarje të mëvonshme politike, Dimali vazhdon të mbetet objekti përpjekjeve dhe grindjeve midis të dyja fuqive. Titlivi, duke folur për luftrat romake e maqedone në tokën ilire, i vënë një rëndësi të madhe pozitës strategjike dhe politike të Dimalit. Zbulimi i katër tjegullave me vul dimalitan në ndimon para së gjithash për lokalizimin e qytetit ilir Dimal të parthinve në mbeturinat antike të kalas së Krotinës. Ne shohim atje dhe një gjetjet, qoftë e Baltë, qoftë e Enës të tjera, shohim huazimin Apolloniat. Do me thënë që ajo edhe nga ana industriale, prodhimit e enve tëra, huazoj nga Apollonia. Lidhjet me Apollonin e bënë që Dimalit të gjënden edhe objekte tila të rralla, si që është ajo orës djelore, si që është një e veshjeve femnore, që që i kini parë, për erë të parë, me veshje tipike të ato që mbajnë sot la veshat këto të veriut, që mbajnë në veshjet e tyre, me këto në Gajtan, në Kra. Pas i gërmimet arkeologjike në Dimal u ndalën në fund të viteve 1970, ky qytet pati fatin e shumë qyteteve të tjera antike në mëshirë të erozionit. Por do të duhej shumë kohë deri në vitin 2011, kur një ekspeditë shqiptaro-gjermane e kryesuar prej arkeologes Belisa Muka do të nisë ngërmimet në Dimal. Ne u kthyem në Dimal në një moment që veçanërisht nga ana arkeologjike kërkimet kishin ndaluar në fund të viteve 70, me disa restaurime të viteve 80, me identifikimin e mirëfill të rënojave antike me qytetin ilir të Dimalit, gërmimet të cilat i dedikohen punës së gjatë dhe këmbullse të arkeologut Burhan Dautaj. Por sigurisht u kthyem në 2010 me një teknologji të re, sigurisht me një këndvështrim të ri. Gërmimet e këtij viti u përqendruan në disa zona të ndryshme të qytetit. Një nga objektivat kryesor ishte gjurmimi i Akropolit dhe në kufirin perëndimor të Akropolit, gërmimet e këtij viti dorën në dritë themelet e një tempulli. Në ato vite ne kemi zbuluar teatrin antik. Ka shumë qytete edhe të shtrira në territor të cilat nuk kanë një teatr. Domethënë Dimali edhe pse nuk është shumë i shtrirë në territor, është një hapësirë brenda mureve rrethuese të qytetit që shkon 22-24 hektar, por është një qytet me teatr. Sot teatrin e kemi në faqen e kodrës që të ngjit për në Akropol, pra për le të themi kodrën më të lartë të vendbanimit. Pikërisht midis dy zonave me status monument kulturë. Zbulimi i teatrit të Dimalit përbën teatrin në shtat antik të njohur në territorin e Shqipërisë dhe është një tjetër e dhënë që dëshmon për ndikimin e madh që ushtronin kolonit greke të Bregdetit të Adriatikut si Apollonia mbi popullsinë e Dimalit. Tu ndodhemi në bazën ushtarake perëndimore të qytetit Dimalit. Kjo bazë ushtarake është zbuluar që është nga viti 1965, ka shërbyer dhe si pikë mbështetëse, mbrojtëse edhe për Apollonin. Por edhe kjo ekspedit nuk zgjati shumë dhe mjaftuan vetëm disa vite për të ardhur sot në vitin 2019, ku nëse shko në Dimal, nuk do të gjesh asgjë. Fenomenet më të dëmshme që e ka dëmtuar Dimalin vitet e fundit ka qenë edhe arkeologjia pirate. Këtë e denoncojnë banorët e zonës. Kam parë gropa në përtokët, kemi sinjalizuar, jo policin, kemi sinjalizuar njerës, do me thajnë kemi filluar nga instancat të takojnë. Ka pasu pretendim gjithmonë që ata kanë qenë me lishencë. Na kanë treguar lishenca që kishin, nuk jam i sigurt që ishin falë, apo ishin të rregull, ose jam ekspert i asaj fushë, po që na nxirin prera dokumenta. Unë e di që atje edhe pa dashje
neve, do me thënë fshatarë që punojnë, pa dashje mund të kenë dëmtuar shumë gjëra. Ndërsa për grupet të më fole pak më parë, nuk ka se i kam prishu, po mundet i kenë marë. Dëmi më i madh se ato sende që mund gjenden atje mund të shkojnë edhe jashtë shtetit. Kjo është dëmi më i madh. Ioni. Unë maj mend ku kam ndajtu me baktia ndaj kemi gjetur e gjatë dhe tjera ndaj kemi gjetur skulptura gjera për shumë gjera gure të thyra të ndjim. Eshtë Gjuna Bistrovica me i kala kajtë të bukur kajtë lasht që tjetë në këtë gjandje. Çdo shenjë qytetit është e mbuluar me bimësi, shkurre e ferra dhe do të bjerë në sy se rrethërot u zonës arkeologjike janë mbjell plantacione me qershi, ullinj apo pemë të tjera. Pra, poshtë plantacionit të qershive ndodhet teatri i Dimalit. Me reformën e ri territoriale, tërësia e sitit arkeologjik është në varësi të bashkisë urës vegurore, kështu që dy fshatrat e Krotinës dhe të Bistrovicës në fakt janë bërë një. Zona ndërmjet rrethërotu pak më afër, pak më larg këtyre hapësirave që janë me status monument kulture, është sot në pronësi të fermerëve vendas, të cilët punojnë tokën, mbjellin, korin. Në fazën fundore që ne e lam situatën, i zoti tokës sigurisht shfrytëzonte për ta mbjellë. Duhet të folur me fermerët që se sot për sot e kanë të ligjshme, sipas ligjit 7501, ho gjej zgjidhja. Unë kam një plantacion të vogël me e kam mbjell me qeshi. Ai vend në qose do ishte në dorën time ose në dorën e njerëzve të ndërgjeshëm, nuk do lejojsh të punojsh më shumë nga 20 cm. Sot na jepet mundësia të bëhet fshati, nga prishet punë, 3-2 lymë tokë, si ka muna, mund t'i marrë me një vend tjetër, kam pronë gjyshit, kam edhe fare, mos i kema ta ullin, nuk më prishet në një gjë madhe. Si është të bëhet diçka për vendin. Disa nga pronarët e këtyre tokave të dhëna me ligjin famkeq 7501, thonë se për jetëzimin e Dimalit e falin edhe atë mundësi për të fituar kafshatën e Bukës, por vetëm për Dimalin ata e falin tokën e tyre. Të jemi sinqertë, me gjithë ato që lexoj dhe dëgjoj, vetëm drejt dëm shpërblimit, normale, ose në qose ka zgjidhje tjetër, distancat, pa tjetër. Unë më shumë interesohem për kulturën e vendit, se sa për një kafshit Bukë. Prej disa vitesh bashkia e urës vajgurore e ka ndjerë për detyrim që simbolikën e Dimalit ta sjellë në qytet. Një prej këtyre veprave është edhe busti i djaloshit të Dimalit apo piktura murale e kampionit që po sjellin një ansambël vlerash antike në qytetin që po kërkon emrin e tij. Ura vërtet ka filluar të kthehet në një atraksion fal disa investimeve të artit të kulturës, të cilat avash-avash po të rreqin turistët dhe po i bëjnë që të qëndrojnë në urë. Të janë tre muralet e famshme për të cilat jemi vlerësuar dhe janë vlerësuar si një ndër 10 më të mirat murale në botë. Pjesë kryesore që lidh urën me historinë është edhe djaloshi i Dimalit, që është një vepër arti që fal punës ides. Vizionit të kryetares u bë i mundur dhe u realizua në qendrën e qytetit. Por Dimali sot kërkon njerëzit që ta nxjerrin prej arresës së dheut. E kërkon rjetëzimin si shpresë vetme për të ndriçuar vitet e arresës dhe lavdisë së këtij qyteti mitik. Për këtë kala nuk shikoi të ketë pasur asnjë lloj interesi as nga asnjë institucion, qoftë monumentet e kulturës apo Ministria e Kulturës, apo Instituti Monumenteve të Kulturës, unë nuk shikoj që këtu këtë pasë një vëmendje ose një kujdes për ta mirëmbajtur të paktën atë që ka zbuluar, pa lënë për zbulime të mëdhenjshme që s'bëhet fjalë. Sot po bëjmë përpjekje për jetëzimin e Dimalit. Një grup intelektual është të mbështetur fuqishëm prej Bashkisë së Urës Vajgurore, kanë nxitur institucionet qendrore që të kthejnë vëmendjen nga ky margaritar i lirisë antike për ta bërë atë pjesë të ofertave turistike. Më jap gjithë angazhimin në kuadër të
përfaqësimit që unë i bëj kësaj zone në parlament, që do punojmë së bashku me bashkinë për ta ndërtuar një plan dhe për të kërkuar donacion, qoftë nga partnerët e huaj, por dhe nga vetë institucionet shtetërore, për të shkuar në një investim kompleks në Dimal. Si ministër i turizmit, pa shumë marë për sipër që së bashku ta promovojmë destinacionin kaq të bukur nga pikpamja natyrore, por që të ketë edhe një atraksion kulturore, pa shumë përpiqemi që së bashku me bashkinë Urës Vajgurore të nxisim agroturizmin. Do të fitonim në këndvështrimin shkencor, sepse kjo është gjëja që ne dimë të bëjmë në radhë parë. Do të fitonim në këndvështrimin turistik, sepse është një zonë e cila fort mirë mund t'i kthehej një turizmi të alternuar, jo domosdoshmërisht turizëm kulturor. Turistët dalojmë sot për këto murale, investimi i mirëfillt i bërë në zonën e Dimalit do të ishte nga pikat kryesore të rejtëse për turistët që shkojnë drejt qytetit të mrekullueshëm Berat. Qyteti i Urës Vajgurore vizitohet dita ditës nga turistë shumë dhe grupe të ndryshme intelektualësh europian dhe artistë që vizitojnë qarkun e Beratit. Gjatë vizitave të tyre, pranë bustit të djaloshit të Dimalit dhe pikturës murale të kampionit, ata mësojnë për historinë e tij. Dhe me të drejtë pyesin: "Po Dimali, ku është?"